Në studio do të kemi nën kryetarin e komunës së Prishtinës Alban Zogaj. Zoti nën kryetar, mirë se erdhët. Faleminderit shumë, mirë se u gjeta. Komuna e Prishtinës vazhdon të përballet me sfida që prekin problemet e jetës përditshme të qytetarëve të Prishtinës, sidomos ndoshta tema kryesore këto ditë është dështimi për herë të dytë i miratimit të buxhetit komunal për vitin 2025, buxhet ky realisht mos miratim që vjen si pjesë e bojkotit të opozitës, por që në seancën e dytë të kuvendit komunal pati mungesë të disa asambleistëve komunal nga ana e LDK-s. Si shihet kjo, do të miratohet brenda afateve ligjore buxheti komunal për Prishtinën për këtë vit? Është vërtet, kjo është një prej sfidave të reja që kemi përpara në tavolinë. Në fakt, votimi i buxhetit gjithmonë është me dilema, me diskutime, me problematika. Por kësaj here bëhet edhe më problem i madh për arsye se ne nuk e kemi shumicën politike në kuvendin komunal të Prishtinës. Kur them ne, kam fjalën për kryetari Rama, LDK, me partnerët e saj. Dhe në mbledhjen e fundit të 30 shtatorit, që është edhe një farforme, një datë shumë e rëndësishme për votim të buxheteve komunale si pas ligjeve, sidomos ligjit financave publike, edhe në mbledhjen e fundit, pra, u bojkotua votimi i buxhetit nga opozita, e cila aktualisht e ka shumicën në kuvend komunal. Edhe faktikisht dolën nga salla, nuk na e mundsuan kuorumin, gjë që e bëri të dështoi mbledhja e dytë për votim të buxhetit. Tash jemi para një situate jo të lakmueshme, e cila është e dëmshme sidomos për kryeqytetin e për qytetarët e saj. Por në anën tjetër dëshirojmë theksuar se ne kemi akoma kohë për me tentu me votu buxhetin edhe me gjetë një bashkëpunim me opozitën. Për arsye se deri ligjin e lejon, që deri në votim të buxhetit shtetëror në kuvendin e Kosovës, që është fundi vitit faktikisht dhjetori, ne të tentojmë të votojmë buxhetin komunal. Cilat janë kërkesat e opozitës, ose cila është arsyeja kryesore që ata nuk duan të votojnë, a është thjesht opozit, apo kanë kërkesa specifike cila duhet i plotësoj kryetari Rama, që pastaj të vjen ai kompromisi për miratim të buxhetit? Do t'ju shpjegoj, miratimi buxhetit edhe puna në buxhet fillon muaj e muaj për para. Do më thonë, ne kemi fillu punën buxhet qysh 3-4 muaj para kësoj date. Dhe normalisht që në proces të buxhetit ka shumë dëgjimi buxhetore. Dëgjimet buxhetore në kuptojnë ku prezentohet buxheti para të gjitha palëve me interes, duke përfshirë edhe para partive politike dhe asambleistëve. Andaj ne kemi ftu në vazhdimësi edhe qytetarët e Prishtinës, edhe partitë politike, edhe asambleistët, edhe palët të tjera që të vinë të japin komentet e tyre në buxhet, të parashtrojnë kërkesat për projektet caktume, pra të ketë një farë lloj komunikimi. Opozita është duke bojkotu, është duke bojkotu, si pas nesh, me qëllime puro partijake, kështu së themi, elektorale. Ideja është ta blokojnë Prishtinën, të del keshë kryetari Rama dhe LDK me partner, dhe të shkaktohen vonesa në miratim të buxhetit. Çdo vonesë në miratim të buxhetit është pastaj më vonë vonesa në pagesa e kështu me radhë. Dhe këtu është qëllimi, sepse ne jemi të sigurt që buxhetin do ta votojmë. Pra, një situatë ngjashme ka edhe Gjilani, por kryetari i Gjilanit shkoi në një ka vendosur një rrugë tjetër. Kryetari i Gjilanit kërkoi zgjedhje të kuvendit komunal Gjilanit. Duke pasur që kuvendi komunal është jo funksional, kryetari i Gjilanit kërkoi zgjedhje. Ne nuk po kërkojmë zgjedhje për kuvendin komunal, sepse është një e padrejtë ndaj qytetarit të Prishtinës. Nuk ka nevojë për zgjedhje të kuvendit komunal, ka nevojë për marrëveshje, për me ulë tavolin, me i diskutu ku i kemi problemet. Keni provu me opozitën, me u taku me vetëvendosjen dhe me PDK-n? Ka pas dy takime të kryetarit Rama me të gjithë shefat e grupeve të partive politike në kuvendin komunal të Prishtinës. Prej atyre dy takimeve të para, si që dhe po shihet, nuk ka pas akoma një reflektim. Do të tentojmë që gjatë muaj të tetor të kemi takime të radhës. Por reflektimet duhet vjen vetëm nga opozita apo dhe nga pozita? Pozita aktualisht nuk e ka shumicën në kuvendin komunal të Prishtinës.
Ne në vitet e kaluara e kemi pas shumicën, e kemi votu buxhetin pa probleme. Tash nuk e kemi shumicën. Shumicën e ka vetëvendosja dhe PDK. Andaj neve na duhet gjithsesi një marrëveshje me opozitën për me votu buxhetin. Nëse nuk ka marrëveshje për me votu buxhetin me këtë opozitë aktuale, atëherë shkon zgjedhje kuvendi komunal i. Është në opsion kjo tavolinë? Në tavolinë kjo opsion? Absolutisht ligje e parashëh dhe mund vijmë deri tek ajo. Unë nuk besoj, por teorikisht mund të vijmë deri tek ajo pikë ku kuvendi komunal duhet me shkuar në zgjedhje. E është do të ishte tepër e palakmueshme, sepse zgjedhjet do të mbaheshin pastaj vetëm për një vit. Sepse zgjedhjet e rregullta lokale në Prishtinë janë në tetor të vitit 2025. Andaj nëse ne e dërgojmë zgjedhje kuvendin komunal tash, ato zgjedhje vlejnë vetëm për një vit. Dhe është e papranueshme edhe për ne si administratë, po edhe për qytetarin e Prishtinës me dalë tash 3 herë në zgjedhje. I bjen me dalë një herë për zgjedhje lokale, mandej për zgjedhjet qendrore të nënshkurtit, e mandej prap në tetor për zgjedhjet lokale të tetorit. Demokracia e garanton gjë të tillë. Demokracia e garanton, unë jam i bindur që do ta gjejmë një marrëveshje sepse ne jemi super të hapur. Që nën kupton jemi të hapur me ndëgju brengat e opozitës, me ndëgju projektet e opozitës, edhe me gjetë një marrëveshje. Vetëvendosje po deklaron që ne nuk hymë në pazar, po e quajmë pazar këtë komunikim shumë modern, demokratik, politik. Nuk jemi këto pazare, urdhoni ju lutem, ju përfaqësoni qytetarët e Prishtinës në Asamblenë Komunale të Prishtinës. Urdhoni, prezentoni projektet që i keni, ne po i fusim në buxhetin komunal dhe po vazhdojmë tutje. Mandej një akuzë ose kritik tjetër që e kanë bë grupi vetëvendosjes është, e thojnë edhe po citoj, ky është buxhet i LDK-s edhe është buxhet elektoral i LDK-s. Kjo është edhe e pasakt, edhe e pasinqert, edhe e padrejt ndaj qytetarit Prishtinës. Ky është buxhet i qytetarit Prishtinës, është buxhet i kryeqytetit. Ne këtë buxhet e kemi ndërtu në bazë të platformës tonë politike me cilën i kemi fitu zgjedhjet në ne, dhe e dyta e kemi ndërtu në bazë të kërkesave të qytetarëve, të cilat vinë në vazhdimësi në adresën tonë. Andaj, kjo është buxhet i qytetarit Prishtinës, jo i LDK-s, ju lutem, e as i Përparimnamës, e as i Albanit. E ky buxhet, sa është në funksion të mirëqenjes së qytetarit Prishtinës, me që po thirën e të qytetarit Prishtinës, rrugët e Prishtinës janë kaotike, kemi një komunikacion neveritësit, do të thoja, janë byllë disa rrugë pa ofru alternativa, a ka vend këtu edhe për nervozizëm karshi qeverisës juve? Ne i pranojmë kritikat me duart hapura, vazhdimisht, jemi shumë transparent, i pranojmë kritikat. Ka vend për me na kritiku në këto situata, por ne vazhdimisht po e themi si shiqoni këto, nuk janë probleme të ditës së sotme, ose nuk janë probleme që janë kriju nga kjo administratë, dhe unë tash ju tregoj çka kemi vepru ne për me i zgjidhë këto probleme. Mendoj, në çdo anketë, e ne bëjmë anketa shpesh me qytetarët e Prishtinës, në çdo anketë që e bëjmë, janë tri probleme të mëdha të qytetarëve të Prishtinës sot. Tri me intensitetin më të lartë. Numër 1, problemi më i madh i qytetarëve të Prishtinës janë qenët e ndacak. Ndoshta do të flasim për këtë problematikë. Me intensitetin më të lartë të mundshëm. Problemi numër 2 është menaxhimi i mbeturinave. Dhe problemi numër 3 është trafiku i rënduar dhe koha që e humin qytetarët e Prishtinës në trafik. Dhe tash më lejoni të flas për të tri këto probleme pak edhe çka kemi vepruar. Sa i përket qenëve ndacak, ne kemi bërë një studim, konsiderohet që diku rreth 5000 qen ndacak janë sot në rrugët e qytetit Prishtinës. Ligji për mbrojtjen e kafshëve neve na kufizon shumë në vendimarrje. Sepse qenët e ndacak, si kurse edhe kafshë tjera, mbrohen me ligj të Kosovës. Andaj, si pas ligjit, neve na orienton që të ndërtojmë një strehimore, ku qenët e ndacak pastaj trajtohen aty, vaksinohen, ushqehen, kastrohen, dhe qëndrojnë në strehimore për një kohë më gjatë. Deri tash, ne nuk e kemi pas një strehimore të tillë. Kemi investu miliona euro, sot e kemi strehimoren. Ka fillu
muajin e kaluar. Sa është kapaciteti i kësaj? Kapaciteti i strehimores është 500 qenë ndacak në. A ka prodhuar efekt kjo në terren? Absolutisht, është duke prodhuar efekt, është krejtërisht azi, por kjo është një prej lajmeve të fundit. Strehimoriave që është hap, kapacitetin e ka mesator. Por mos me thonë të ullë, sepse 500 qenë, krasi me 5000 sa i kemi në rrugë të Prishtinës, pra nuk mjafton kjo strehimore, por ne jemi të bindun që edhe me stimulimin e ri që po e bëjmë, 50 euro për qenë ndacak. Nuk është treguar shumë i sukses shumë kjo projekti i qështesës. Tash ka fillu me u rritë interesimi. Pra ka pas interesim më të ullët në fillim, tash ka fillu me u rritë interesimi për adoptim të qenëve ndacak. Sidomos nga familje të cilat kanë shtëpi dhe obore. Ka interesim, e kemi edhe një rast interesant ku një ndërmarrës ka ardhur me i kërku 500 qenë ndacak me këtë skemë, e ka një fermë të madhe e ka pas, e ka këthy fermën në strehimore private, është në proces të licensimit edhe po kërkon me i marë 500 qenë ndacak me i strehu, me i adoptu, pra me një fjallë, ku ne pastaj paguajmë 50 euro për gjdo muaj për se cilin qenë ndacak. Kjo besojmë shumë që kome e zbut problemin e madhë që kemi me qenë ndacak. Por, mundët me theksu që kjo nuk është vetëm problemi Prishtinës, ju lutem. Kjo është në një vend Kosovës. Është problemi i vendit dhe ne këtu vazhdimisht kemi bo dhe apele dhe kërkesa dhe prej qeverisë Kosovës. Në ndihmoni ju lutem me këtë problem të madhë që kemi. Dhe kur themi në ndihmoni në shumë aspekte, edhe financiarisht, edhe me ndihmë të rregullore me birokracive, sepse avuku, agjencioni është shumë i rëndësishëm në këto procese. Andaj kemi bërë shumë dhe kemi shpenzuar edhe shumë atë mëllat fondeve në zgjidhjen e problemit të qenë me ndacak. Problemi dytë i madhë, menaxhimin beturinave, deri vone kemi pas një problem të jashtëzakonshëm, sepse menaxhimi mbeturinave në Prishtinë bëhet nga ndërmarrja regionale pastrimi, e cila përveç i shërben Prishtinës, i shërben edhe krejt regionit Prishtinës, edhe qyteteve tjera përreth, dhe nuk ka kapacitete me i shërby. Kur themu nuk ka kapacitete, e kom fjallim sidomos për kapacitete teknike. Ka munges të madhe të kamionve, nuk ka mundësi me ri investu në kamion, ka situata kër i ka në funksion vetëm 5 kamion. Është kompani që menaxhohet nga komuna e Prishtinës? Regionale, nga komuna e Prishtinës dhe komuna tjera. Që nërkupton Lipjani, Obiliqi, Fushkosova, deri te Podujeva, Drenos. A nuk ka mundësi që këto komuna, pastaj për shambull, bëhen bashkë dhe të blejnë automjete për t'i ofruar kompanisë regionale? Po ideja është kompania me i blejnë ato, sepse ne e pagujmë kompaninë me fondet majme. Por qka veprojnë ata? Ata kryesisht parati qojnë pastaj në paga, sepse kanë numër të madh të punëtorve. Dhe gjithmonë ideja është me rritë numrin e punëtorve, e kuptoni pse, për shkak të presioneve politike, sepse unë e thëmë haptas në gjitho herë, ndërmarjet publike bëhen mekanizëm i politikës, mekanizëm për punësime dhe mekanizëm për votë. Dhe kjo ndodhë në krejtë ndërmarjet publike në Kosovë, këto na du të me thonë haptas. Dhe kësisoj, edhe ndërmarje e pastrimi, si kurse të tjerat, e ka rrit numrin e punëtorëve për te i kapaciteteve të veta financiare. Kjo nuk e përjashton as lidhjen demokratike të Kosovës, që pastaj për të punësuar njerëz në kjo është temë tjetër, por më thonë që shumë më pak. Shumë më pak. Jemi tepër të kujdesshëm në këto lloj marrëdhënies dhe në këto lloj punësimesh. Dhe kjo shihet në ndërmarrjet e Prishtinës, por mundemi me diskutuar ndonjëherë tjetër. Çka po duhet thonë është që shuma e parave pastaj shkon në pagesat të pagave dhe mbetet as pak ose fare pak për reinvestim në mjete. Do shta pikrisht për të evitu këtë çështje, zoti Zogaj, a nuk do të ishte më mirë që thjesht me një tender të bleheshin këto automjete nga ana e komunave? Pikrisht kështu kemi vepru. Pra e hapëm tenderin, kemi ble 10 kamion, procesi tenderimit nga ka shku në organin shqyrtus prokurimit me disa herë, e është stërgjat procesi i bleres për fatin e keq qytetarëve të Prishtinës, e mandej ne ishim të detyru me bo edhe një hap tjetër, që ka rezultu shumë i sukseshëm, e që është në nënshkrimi i kontratës me sektorin privat. Pra ne e pam që nuk ka mundësi me e tutje, dhe e kemi sjell sektorin privat me ndihmu sektorit publik. Sot, aktualisht, sa ne po flasim, i kemi dy kompani që funksionojnë në menaxhim të mbeturinave. Kompaninë publike, pastrimi, dhe një kompani tjetër private me kontratë të përkohshme një vjeçare.
por rezultatin qytet ka qenë jashtëzakonshëm, edhe është vërejt me njëherë. Me njëherë është vërejt, sepse e kemi gjenjen shumë a mirë. Sepse ka no, ka arë sektori privat me 10-15 kamion të ri, dhe normalisht që vërejen rezultatet. Dhe, tjetra, kemi bleje dhe dikurët 1500 kontenjer të ri. Se problemi me turinave në Prishtinë është mungesa e kontenjerve dhe mungesa e kamionve. Si pas një studimi të Gjermanve dhe të Gizit, për me funksionu mirë qyteti i Prishtinës, duhet me i pas 50 kamion funksional. Qa ka ndodhë në Prishtinë? Ka pas raste kër ne kemi funksionu me 5 kamion, ju lutëm. Një qytet me 300.000 banore e përmi, me funksionu me 5 kamion, të cilët duhet me mbledhë bërlogun në Bregun e Djelit, e me eshu pastaj me derdhë në Mirash, që është kilometra larkë Prishtinës, e pastaj njëti kamion me u këthy prapë në Prishtinë diku, e me marë bërdogu në një lagje tjetër. Pra është një problem kompleks, një problemi madhë, me të cilit ju kemi qasë me seriositet shumë të madhë, dhe sot kemi përmirësim të situatës. Problemi i tretë i madhë me nduqë, dhe ju e theksut me të drejtë, është komunikacioni, trafiku i dendur. 150.000 vetura qarkullojnë brenda, hynë çdo ditë Prishtinë nga jashtë Prishtinës. 150.000 vetura. Dhe konsiderohet që Prishtina i ka dikun edhe 100.000 vetura lokale të vetat banorëve të Prishtinës. Pra në një ditë me shi ose në një ditë me mat keq, 250.000 vetura qarkullojnë në qytetin e Prishtinës brenda ditës. Kjo është një numër edhe një volum i jashtëzakonshëm i veturave të cilin qyteti i Prishtinës nuk e përballon. Andaj, ne ju kemi qasë kësaj problematike me disa masa. E para jemi duke studiu seriosisht edhe jemi akoma të bindun që një kahorja e madhe e Prishtinës e rregullon këtë çështje, por nuk do ta lëshojmë funksion një kahorën deri sa ta përmirësojmë rrethin e madh që e lidh Prishtinën me Fushë-Kosovën, e ku jemi duke e bëdhe një dalje të rejnë, qëse e keni parasysh, një dalje e rejë, cila e lidh krejt lagjen Arbria me rrethin e madh të Fushë-Kosovës që vazhdojnë për Fushë-Kosovë. Kjo është një masë serioze. Masa e dytë serioze është blerja e autobus vetrin. Kemi nënshkru kontrat me Bankën Evropiane për ndërtim dhe zhvillim. Është ndërprej për momentin? Jo. Është duke ecë, ka vonesa, por ne po i presim autobuset e rinë, 30 autobus, në pranverë të vitit të ardhshëm. Kur i kemi edhe 30 autobus të rinë Prishtinë, qytetarët kanë me përdorë ma shumë autobusin, ma pak veturat. Kjo në njërë automatike e liron. Kjo ka qenë politikë prej fillimit cilin e ka promovu kryetari Rama, por që nuk duket ka pas shumë suksese. Me vetë faktin që edhe keni sjell autobus të rinj, nuk duket që... Jo, në fakt, akoma s'kan ardhë. Jo, do më thëmë kontingenti parë, që i cili kishtë ardhë para disa viteve, por nuk duket që e zbuti çështjen e trafikut në Prishtinë. Në fakt, ne jemi shumë të kënaqur me shfrytëzueshmërinë e autobusëve në Prishtinë. Autobuset në Prishtinë kanë kërkesë të mëdha. Janë gjithmonë të mbushur plot. Ne e shohim edhe sa shumë bileta shiten në të autobusve, por i kemi vetëm 51 autobus në dispozicion. Banka Evropiane na thot që për të funksionuar mirë Prishtina do të me i pas 160. I kemi 51. Tash po i blejmë edhe 30, bëhen 81, por akoma jemi në gjysmën e kapaciteteve që kërkohen. A kemi infrastruktur Prishtina si kryeqytet? A ka infrastruktur rrugore për të përballu edhe këta autobus? Duket kryetari Rama e ka në plan të organizoj kryeqytetin asisoj infrastrukturën që të ketë linja të veçanta për autobus në rrugë. Besoni që kjo pastaj mund të shkakton një kaos tjetër në trafik, apo do tjetë lirim për veturat? Ne jemi duke mendu qarkorën e brendshme të Prishtinës, e cila kthehet në një kaje. Që nën kupton, 4 korsi do të kenë një kaje. Njëra korsi i dedikohet ekskluzivisht autobusit. Dhe të ketë ngjyrë të veçantë dhe do të funksionoj vetëm për autobus. Çdo makinë tjetër që kyçet atë kursi duhet të ketë dënim nga policia e Kosovës dhe nga organet. Do krejt Prishtina do të funksionoj në një rrugë një kahore. Qarkorja e brendshme, jo krejt Prishtina, qarkorja e brendshme, që nuk kupton rruga Agim Ramadani, rruga UQK dhe krejt ajo qarkorja që kemi testu një herë nëse ju kujtohet.
Blokoj trafikun ko gjashon. E ka bloku sepse ka qenë testim. E kur të mësojnë njerëzit, kur të mësojnë qarkullimin, atëherë keni me pa që, sepse e kemi testu edhe me software të e për sofistikum. E liron trafikun. Kjo është tregu e sukseshme edhe në Prizren, edhe në krejt kryqytetit e mdo të botës. Një unaze që dhe qarkullon me shpejtësi, është shumë më e mirë se so një kaos i madh i udhë kryqeve në... Zëti Zoga, jeni kufizuar vetëm në, themi, në këtë mënyrën tradicionale të funksionimit të trafikut urban, apo keni menduar edhe për një të ardhme, sepse trendet janë ngulfatse sa i përket kryqytetit. Për çdo ditë vin banor të rinj kryeqytet, shtrihet kryeqyteti. Keni menduar ju për mënyrë alternative, pse jo edhe rrugtim nëntokësor, si që bënë e tërbota, pse jo? E kuptojmë plotësisht, por e kemi mendu, e mendojmë gjithmonë, por janë projekte shumë të kushtushme. Ju duhet ta keni parasysh që Prishtina e ka një buxhet shumë të kufizuar. Pra, po sa është për, bugjeti? Po ky bugjeti vitit 2025 është 130 milion euro. Sa planifikohet për vitin tjetër? 130 milion euro. I ndom në 3 pjesë. Zoti Zogaj, kryeqyteti nuk është vetëm i Prishtinës. E saktë, Atëherë, pse jo edhe qeveria e Republikës të mos participojë në një projekt të tillë i cili do ta zgjidhte një herë mirë. Këtu të falenderoj shumë për këtë pyetje sepse po më hapni mundësinë me sqaruar një gjë që është shumë e rëndësishme për qytetarët e Prishtinës. Qeveria e Kosovës nuk e ka nda as një cent shtes për kryeqytetin, për tej parove që na takojnë me ligj. Grantit... Përveç grantit qeveritar që na takojnë me ligj, as një cent shtes për kryeqytetin. Dhe kjo është me dëvërtet e papranushme. Kryeqyteti është i të gjithve. Kryeqyteti është i institucioneve. Këtu i kemi të gjitha institucionet. Po pra. Në vendet tjera qeverit ndajnë shumë fondet mla për kryeqytetin. Sepse dëshirojnë me rregullu, sepse është, si me thonë, der hapse edhe për turizmin, edhe për vizitorët. Qendra administrative. Në rastin ton, as një cent shtesë, e këto duhet të gjithë me ditë. Buxheti i Prishtinës, 130 milion euro për vitin e ardhshëm, i ndom në 3 pjesë, në fakt nuk është as 130 milion, sepse 40 milion shkojnë për paga. Dhe ne i thamë edhe Ministrisë të Financave, i kemi shkruar edhe letër. Ju lutem, këto është ma mirë me na heqë prej bugjetit, paguni direkt punëtorët, sepse po figuron aty e është mashtrim optik. Në fakt, ne nuk i përdorim ato para, shkojmë paga direkt. Qka përdorim ne, e në pastaj 80 milion që tjetër, i cili është indom në dy pjesë. 40 milion për investime kapitale infrastrukturore, dhe 40 milion për malra dhe shërbime, dhe më thonë që hynë menaxhimin veturinave, trafiku urban, pjesa e ndriqimit publik, e kështu me radhë. Andaj, ka mjetet të për të kufizume. Për të hynë projekte tila, të një metroje nëntokësore, ose të projekteve tjera... Të duhet qeveria të hynë garantues. Atër duhet të qeveria. Shqyqoni, ne kemi rastin e unazës jashtme. Unaza jashtme është një prej projekteve më të mëdha. Rruga A. Jo, unaza jashtme. Ajo është një autostrad rrethore, që e rrethon Prishtinën nga jashtë. Dhe që jep një qasje fantastike për me liru Prishtinën, po edhe për me hynë në Prishtinë. Lagjet e tëra të Prishtinës nuk kanë nevojë me ardhë qendër sepse do ta shfrytëzonin unazën e jashtme të Prishtinës. IBRD është zotu me i dhonë kredi Prishtinës mbi 200 milion euro për unazën e jashtme. E ka bo projektin, e ka bo planin. Krejt që ka kërkon është garantimi i kredis nga qeveria e Kosovës dhe nga Ministria Financave. Nuk është duke e garantu me arsyetimin që nuk është prioriteti tyre për momentin. Kurse ne si LDK e kemi në plan programin tonë të ri të qeverisjes ardhshme. Ai është projekt nacional. Është projekt i nivelit të autostradës për Shkup e autostradës për Shqipni. Andaj, me do e mos duhet ta bëjmë, është autostrade madhe, disa kilometrëshe, e cila e zgjidhë një problem të madhë të trafikut Prishtinë. Një problem tjetër duke tjetër dhe ndërtimi shumë i madhi hofshëm që ndodhë në Prishtinë, që nuk lidhët veç me administratën e juj, por lidhët edhe me administratat e më hershme. A është mendu të stopohet i gjithë ky ndërtim që po ndodhë në Prishtinë, apo do të, sepse edhe standardet me cilat bëhen këto ndërtime, duken shumë ngulfatëse. Ndërtimi ka qenë sa problem, aq edhe zhvillim për qytetin e Prishtinës. Pra ne duhet të theksojmë që Prishtina është zhvillu edhe është ndërtu shumë. Kjo në kupton që ka pas një interesim të madhë të qytetarve me jetu në Prishtinë, me kriju hapsira të reja
jetese, por në shumë raste edhe duke ngulfat qytetin. Akoma ka interesim të madhë për ndërtim në Prishtinë, gjose neve na bën edhe të lumtun, sepse ka interesim pra me, po dhe ju obligon. Me u zhvillu Prishtina, por në anë tjetër edhe na obligon shumë. Përparimi duke qenë arkitekt, ka vendosë standardet të reja në dhënjën e lejeve dhe në urbanizmin e Prishtinës. Tash edhe lejet kur ipen Prishtinë, ipen me një komision të madh të arkitektëve, ku prezentohen projektet, diskutohen projektet me ekipet tona e me arkitekt, dhe kalojnë në për disa filtra deri sot lëshohet një leje, por duhet me thonë që ne po vazhdojmë me lëshu leje, sepse në bazë të planeve urbanistike ne edhe jemi të obliguar me lëshu leje kur kërkohen. Por gjithmonë me standarde të reja dhe me cilësi më të lartë. Kërkesat për cilësi më të lartë janë duke ardhur prej qytetarëve të Prishtinës, dhe kjo është duke e ngrit cilësinë e tregut në përgjithësi. Por duhet me thonë edhe një gjë, edhe të cilën ja u themi edhe ndërtuesve. Ka ra shitja në Prishtinë në 2-3 vitet e fundit. Kjo na jep një sinjal që tregu i ndërtimeve në Prishtinë është duke u ngop. Por në rrugë nuk vret në lëvizje çmimeve, zotë. E lam për shembull ne tash vone patëm edhe planin e Kalabris, një plan i madh të cilin e kemi votuar tash vonë, e i cili parashen ndërtimin a pjesën për rreth të stacionit autobusve. Por që kaloj me kogja do probleme me qytetarët? Kaloj me probleme, por ka kalu në fund, ka kalu edhe me votën e opozitës, dhe tash ai plan i ri urbanistik atje, lejon ndërtime të reja në atë zonën, në atë pjesë. Pse ka vonesa të inspektimeve të banesave, qytetarët blejnë banesa dhe çështja pronësore, do me thonë, vazhdon të mbetet e pa reguluar në kuptimin që fletën poseduese. Shumë qytetarë të Prishtinës ka banesa cilat janë ndërtu ndoshta që 15 vite dhe qytetarët nuk posedojnë ende fletë poseduese. Është me ndu të zgjidhet, për shembull mali zgjidhet ka zgjedhur përmes kompanive private të tilla. Pse nuk ofron një shërbim të tillë ose çështje të cilën e ka zgjedhur Fush Kosova me shumë lehtësi? Ne e kemi një proces, quhet procesi legalizimit të gjitha këtyre ndërtesave dhe i pranimit. Por që nuk po duket jep shumë rezultate që sa vitin Prishtinë. Ka shumë aplikime, por janë me probleme të mëdha. Dhe normalisht që mandej ato probleme kërkojnë, si më thon, vëmendje të shtuame. Problemet janë të lidhura kryesisht me tejkalim të lejeve, edhe sidomos me shfrytëzim të pronave publike. Dhe është shumë e vështirë nëse nuk vim deri tek një, si më thon, amnesti e përgjithshme, ku ne vim në kuvend komunal Prishtinës ose edhe më gjerë, edhe në kuvendin e Kosovës dhe themi, ok, kanë ndodhur ndërtimet në Prishtinë, në Kosovë, kanë probleme, kanë tejkalim të lejeve, kanë tejkalim edhe në kuptimin e shfrytëzimit të pronës publike, pra kanë dalë pronë publike. Atëherë kemi shumë problem, sepse nuk dim si me i trajtu, pra ka problemet shumë të thash, ose duhet me u kthy mrapa e me i ndëshku, ose duhet me i amnestu. Dhe kjo kërkon një, si me thonë, edhe një diskutim pak ma të gjonë. Nështë ta konsensus nacional në nivel vendit. Konsensus nacional. Këtu është fështirë vetëm Prishtina me zhjith një problem të tjilë. Cile ishte ideja e mbyllis e kësaj rrugë këtu afer të katedralës dhe George Bush, sepse një kohë mbyll në tërsi, pas ta ju lejua që të qarkullonin vetëm autobusët urban, dhe më në fund mbyll për të gjithë. Cile ishte arsyeja? Sheshi George Bush, ose krejt ky bulevard para ku jemi këtu, para Radio Kosovës, është premtim elektoral i kryetarit për parim rama. Pra e ka pas në platformën e ti politike me cilin i ka fitu zjedhjet. Dhe, që me ndëri se ka pas a priori mbështetjen e qytetarëve. Absolutisht. Do më thonë, për parim rama është votu prej atyre premtimeve, edhe është votu me atë platformë politike cilin e ka prezentu. Dhe ideja është kjo, Prishtina ka nevoj për hapsira publike të lira. Ne po themi Prishtina është engulfatur, pa gjelbrim, Prishtina ka nevoj për hapsira në të cilat kjo shoqni, këta qytetarë levizin lirshëm. Kjo nën kupton fëmijët tonë, kjo nën kupton të moshuarit tonë, kjo nën kupton familjet tonë. Andaj, ne e kemi pregadit një projekt i cili sot është në tavolinë, dhe ka dalë edhe në prokurim. Ndoshta edhe e keni pa projektin e bulevardit George Bush, është projekt publik, mundën me pa të gjithë, është një projekt i mrekullueshëm. Dhe unë besoj shumë që kur ndërtohet në fund, do ta kemi një bulevard të standardeve evropiane.
sa ndonë dhe rrujone. Aktualisht është në prokurim, do me dhonë e kap krejt prej sheshit Zahir Bajaziti, e tutje në për hotelin Grand, e vazhdon deri te katedralja e Prishtinës, por edhe për rreth rektoratit edhe për rreth Radio Kosovës, pra deri te hyrja e bibliotekës kombëtare. Pra jemi të folë për një hapsin të madhe dhe për një projekt të madhe cili kalon shumën prej 15 milion eurove. Ku kam bet projekti, nuk kujtohet sa këtë emri, por bëhet fjalë për projektin cili duket dështoj studimi i Prishtinës, një projekt që ishte dikun 18 milion euro, por që u tha që nuk duket shumë i sukses shumë i kryetarit rama. Ky është projekti për cilin po flasim, mm-hmm. i Gjergj Bushit, është aktualisht në organin shqyrtues të prokurimit, mm-hmm. sepse çka po na ndodh neve me këto procedura tona, ka sidomos luftë, më thojza po e them, në mes të kompanive private, kush më e fitu tenderin dhe pastaj ankohen në njëra tjetrën. Çdo mm-hmm. ankesë e kompanive private në proces, në njëra tjetrën, ka favorizimet kompanive nga partitë politike. A favorizon LDK-ja partit politike, cilat mund t'jen të ofërta me te, ose a do të, a ka apo nuk ka, nuk kryetar? Nuk ka favorizimit tila. Proceset e prokurimit janë proceset hapura, shumë transparente, përfundojnë, nisëm dhe përfundojnë nga një ekip që quhet drejtoria e prokurimit, mm-hmm. për shembull edhe ne si vendimarrës, për Parim Rama, Alban Zogaj, të tjere, drejtorët, ne edhe nuk kemi qasje, sepse ekziston një ekipi veçant i cili merët me prokurim. Pra ne e dorzojmë deri aty, pastaj prokurimi i vazhdon tutje procedurat e vetat. Andaj nuk mund të ketë favorizimet tila. Favorizimet e tila janë të jashtëligjshme. Duhet me shku në prokurori, pastaj me diskutu për temat të tila. Dhe ne normalisht që kemi me thonë gjithmonë jo, e besojmë që jo, nuk dëshirojmë pas favorizime tila, sepse janë të dëmshme. Tuneli në rrugën Agim Ramadani, okay. Kur do të filloj? Projekt shumë i madh, një prej projekteve kryesore të administratës Rama, të kryetarit Rama, është në proces tenderimi para zgjedhjes, gati para zgjedhjes së fitusit. Okay. Çka na ka ndodhur dhe kemi marrë një letër nga QKRT, që është qendra për trashëgimi kulturore e Kosovës, ku na thotë ju lutem ndërpreni proceset, sepse duhet hymë në komunikime më të thella lidhur me projektin, sepse konsiderojmë që projekti mundet me pas efekte në zonën e vjetër të qytetit. Ne mendojmë që kjo çështje është tendencioze, sepse ne kemi dorëzuar një projekt i cili është projekti detajzuar, projekt që i parashë të gjitha këto problematika, dhe që sipas nesh nuk kemi pas asnjë problem në, si të themi kështu, në qendrën e vjetër të qytetit. Tuneli Agim Ramadani fillon prej pas teatrit kombëtar në rrugën Agim Ramadani dhe pastaj del tek rrethi i komunës që vazhdon për Podujeve tutje. Kalon rrëz xhamisë Qarshis, por nuk e prek xhamin e Qarshis dhe ka distancë me xhamin e Qarshis, e kemi studiu shumë mirë atë pjesë dhe nuk duhet tjetë arsyetim mbrojtja e monumenteve për me i bloku projektet a priori. Pra ne e kemi studiu, e kemi trajtu të e për mirë, e garantojmë që nuk do të ketë asni prekje të kësitemit të monumenteve. Edhe ne jemi për me i mbrojt monumentet kulturore të Prishtinës. Ne hymë në tokë, vazhdojmë tutje, veturat do të hynë në tokë, qytetarë do të kenë hapsirë. Në raporte qeveri, mjafton vetëm një përshkrim ose një deklarim i tillë pa ndaj lloj ekspertize dhe të bllokohet? Është kjo në formë normale e komunikimit, sepse nëse dikush pretendon se mund të rrezikohet, ai duhet të ofrojë dëshmi. Tani kanë kriju një komision, është kriju një komision i cili po merret me projektin, dhe ne besojmë e shpresojmë që përgjigja pas analizave të këtij komisioni do të jetë pozitive, sepse nuk ka asnjë arsye ne me paragjyku edhe me bloku një projekt kaq të mirë për qytetin me arsyetimin e tillë. Ne të gjithë jemi për me imbrojt, do të imbrojmë, ne garantojmë, projekti garanton që nuk do të ketë asnjë pengesë për në fakt tuneli Agim Ramadanit e ndihmon krejt pjesën e qytetit vjetër të Prishtinës, sepse e hap për
qytetarët e Prishtinës. Për çarkullim të lirë, jo ta. Sepse absolutisht automjetet i fusim nën, kurse krejt pjesa mbi do të jetë shesh për çarkullim. Një gjë të tillë e ka bën Ferizaj dhe po duket mjaft i suksesshëm. Absolutisht, shumë ngjajshme, shumë ngjajshme. Normalisht te Ferizaj nuk ka monumente sikurse tek Prishtina, të trashëgimisë kulturore, por ne i kemi trajtuar ato probleme me seriozitetin më të madh. Zoti Zogaj, kaq kishim kohë për këtë emision, unë falenderoj shumë që gjetët kohë t'jeni pjesë në studion tonë. Të nderuar dëgjues, këtu jemi në fund të emisionit Radio Focus, programin e partë Radio Kosovës, nga Uberian Mustafa dhe kolegu Mendu Hysa, dëgjohemi të hënën.